Prap në punë. Kur të vijë do gati dar. Thank you.
Så den där kommer du vinstby. Det på några öar ni vill från jävla. Vad blir på ett bok där man vet? Sometimes I wonder if the truth is in my heart. Sometimes I wonder if the cries I hear will dry. All that's left in me is the strength to love for real. Do it, keep
Duhet gjë? Desha diçka për të ngrënë. Nuk ndihem fort të mirë. Po unë e jashtu ku kam këtu. Ja të pjesin të që pas të me. Thank you.